Ajo që ka mbetur nga dunjaja është shumë ma pak se ajo që ka kalu. Kjo është e dijshme. Në shumica e jetës në sipërfaqe të tokës ka kalu. Ka met pak. Ajo pak, Allahu e din sa është. Mirëpo, pejgamberi alejhi selam e ka përmend se ai dhe kijameti janë shumë afër. Buithtu ene ves saa ke hatejn. Ka thënë pejgamberi alejhi selam jam dërguar unë dhe dita e gjykimit si këto dyja. I ka afru dy gishta që janë afër. Momenti më vendimtar në jetën e juaj, momenti ku do të përcaktohet e ardhmja juaj, e përjetësisë së juaj është shumë afër. Ndaj vetë kur e kupton ti se ai momenti që ti po e pret, vendimin final për përfundimin tënd, Allahu po thotë afër është. Afër është. Paramendo kur njeri për shembull është në pritje të një gjykimi të rëndësishëm për të, vendimtar për jetën e tij, të rëndësishëm për të ardhmen e tij. Dhe krejt ka përfundu, tash veç po pritet verdikti i këtij gjykimi. Çka do të thotë për ty? Si e pret njeri këtë verdikt? Si e pret njeri këtë gjykim? Nuk e pret rahat. Krejt mendja mobilizohet në drejtim të atij gjykimi. Gjithçka çka mund të ndërmerr në ndryshimin e vendimit në favor të tij do ta bën njeri. Prandaj shikoni Allahu thotë iqtarabat as-saa. Nuk ka nuk ka çast më të rëndësishëm, nuk ka moment më të rëndësishëm për juve se dita e marrjes së këtij gjykimi, kur do dilni tek Allahu tebareke ve teala. Nëse dita e Kiametit në kuptim të shkatërrimit total të kësaj ekzistence dhe daljes para Allahut të Madhëruar, nëse ajo mund të jetë ma larg se jeta jonë, Për neve tek e fundit është më e rëndësishme ajo tjetra, se kiameti i jonë bëhet kur ne vdesim. Ma e qaj çasti, qaj momenti që Allahu po thotë se është afru, para se me ndodh ai çasti i madh, ndodh një, ndodh një çast individual për secilin prej neve, ajo është vdekja e tij. Prandaj njeriu në këtë çast kur i mbyll sytë, shkëputet nga dunjaja, mbyllet libri i tij, e kupton se çka është halli i tij. Dijetarët e hershëm edhe sikur që është përmend nga Uthmani radiallahu ta'ala anhu se varri për të ka qenë më i frikshëm se dita e gjykimit. Për shkak se ka thonë në varr përcaktohet realisht edhe situata ime në ditën e gjykimit. Prandaj të nderuar vëllezër, ai çast, ai moment kur ne do të shohim, domethënë gjykimin për neve, do të shohim në masë të madhe, s'po them përfundimin ngase është dy gjykimet atje në fund, mirëpo deri në masë të madhe shohim se çka kemi bërë, çka kemi marrë me veti, çfarë kemi humbur, në masë të madhe këtë e kuptojmë edhe ditën e ndarjes nga dunjaja. Ditën kur veç përfundon garimi jonë, nxirresh nga gara, ke vrapu sa ke vrapu, ke fitu sa ke fitu, nxirresh nga gara dhe vazhdon tash të marrësh certifikatën e garimit tënd. Pavarësisht tash a je nga fituesit apo nga humbësit, Allahu na na rujt apo.